Në 15 vite karrierë, nuk kam dëgjuar ndonjëherë diçka të ngjashme. Ulqini është një ndër destinacionet më të kërkuara të Adriatikut. Porta Rai është kompleksi më i ri që po ndërtohet në këtë destinacion fantastik. Është një resort me 5 yje, me më shumë se 300 metra vijë bregdetare plazhi privat, me 7 pishina, 1000 metra katror spa dhe restorante për të gjitha shijet. Pra, ne po flasim të investojmë në një kondo hotel i cili punon për ty, i menaxhuar nga Karizma Hotel dhe Resort, i cili ka më shumë se 20 vjet si operator hotelier. Pra, ti blen një apartament dhe kompania që e menaxhon e jep me qira dhe prodhon të ardhura për ty dhe ti nuk paguan praktikisht asgjë, as mirëmbajtje, as ujë, as drita gjatë gjithë vitit. Është vetëm një gjysmë ore larg nga Shkodra dhe në të njëjtën vijë bregdetare me Velipojën. Një qytet shumë i bukur dhe i vizituar nga mijëra turistë çdo vit, që garanton që prona juaj do të punojë gjatë gjithë vitit. Dhe mos u mërzit në qoftë se prona jote do të qëndrojë një ditë bosh, sepse fitimi do ndahet në mënyrë proporcionale për çdo apartament në këtë rezidencë. Porta Rai, investo, shijo pushimet dhe fito. Ekskluzivitet i Extra Real Estate për gjithë shqiptarinë.